DJ Dax është nga personazhet e dashura të showbizit shqiptar. DJ i njohur edhe gjatë pjesëmarrjes së tij në spektakël ka treguar për raportet e ngushta që ka me motrën e tij, Aurorën. Kjo e fundi ditën e sotme feston ditëlindje dhe padyshim nuk ka munguar një urim unik nga DJ Dax. Ai ka publikuar një foto të rrallë nga fëmijëria e tyre, duke zgjedhur fjalët më të ëmbla. Zuar ditëlindjen motër, faleminderit që e kujdesur gjithmonë për mua. Jam e fatit që të kam në jetën time, ka shuar DJ Dax.